Para se me ja nis, pastroni secili për veti. Banana, këto senet hek. Jo, pjatën teme kam hjek shpirt. Unë e hjeki. 452 euro. Po, s'është e mundur. Po, po, se Okej, janë pak veta. okej. Janë për çdo person aq pare. Me bu, me beq. A be, a janë fletët e bardha? Me, hej, me, Ka dalë veç me. me buxhet të kushtrimit dojna Haribo. Bueno. Ama ma Në vonë, hajde. Haribo. Ju thirrmi kur t'i krymi kejt. Po ta shef, i pareve të mia, diçka që dy zemrave shpirt. ju. Okej, edhe ato mujnë masi. Veç, e, e, veç të menaxhojmë mirë. Veni në fond edhe i bëjmë këtë listë në fond, okej? Tarara, tarara, na Haribo do të ha. Haribo, Ai mos hari e bën cekim diçka se po sa. kam shef, në xhep më jashtë. Okej, një sekond. Veza kanë mbet jashtë? Jo. Çka s'ka? S'ka, ka veza. Sa janë? Veze ke edhe një ka edhe një 50 copa. A di qa? A di pi fill pi Edhe fillon dy, edhe dy, edhe dy ato. Okej, hajde. Atëherë, krem djathi i bardh, apo jo, qa është? Jo, se marrim këtë. Këtë 100 gram të, qa është krem djathi vivi, sa është këtë që kena përdor për pizza? E ju lutem derën. Cili është? Kaçkavall për Brita pizza derën. mamas? Do marrim se do Kaçkavall bëjmë marrim. lazanja. Po, maca, mozzarella pra s'ka na këtu. Jo, po fort. Mu me s'është e mor, mu me mor ekstra, po është 2-3 euro cova. S'është e mirë mozzarella këtu. No, mozzarella kështu. S'është e mirë. Mozzarella këtu. kjo e grime për pizza. Jo, është nga ata Nuk topçet është e shtrenjtë. vogla. Okej. A që e shkruajmë? Po nuk është për me kaçkavall. Po, qa jo? Ani sa Na më duhet marr? Pi kaçkavall për morëm këtë lazanja. kaçkavalla se bojmë edhe lazanja sene. Jo dy. Të dyja po Edhe marrim. pse nuk Ja janë katër. kualitet, bile e ka atë Sa më marr ka? Qa çmimi Merë ka? ma të lirën. Shumë pak buxheti, 452 Mi marr Dyja të Katër. Dy gjy si provojnë. 55. Po 55. Ja Sa pesë. jemi tash? Janë pak 55. 13, 14. Se pesë Janë aty. shtrenjtë. Ajo, po. Që vetë sopa janë 7 euro. Me të 16, ue, prapë të shkojnë. Mirë e ka Klodi. Merë edhe copa aty. Jena ka zbuluar, 15 euro. Sens është. Masa ne gjizë bulmeti, Gjizë bulmeti, a kem pe sponsorit? Jo. gjizën jo. Gjizën pe përdorin vëlla. Sa ti marr dy? Po s'bishtin tafshën mira. Gjisa, çmi, qa çmimi ka? 5 meri gjizat. Se bëj me speca, me vezë, me ajvar, Se gatime. janë 800 gram. Do të thotë pi bje 4 kile e diçka. Okej. 5 herë 8, 0, 4 mend. Ha. Krem Krem për për lyrje lyrje me me u me parmezan. Çka me u për këtë s'ka u. Ma nuk e di. no. Krem për ëmbëlsira, jo, jogurt, jo, hajde. Për shut pule këta, prej sponsorit nuk na kanë prunë. Prosciutto. Apo jo, e kena marrë, hajde, po. Ato risk. Nga Interexi. Te mishi fokusohet. E, Merrni ato për me bë sanduiça. Qenë, e tortilla. Tosta. Tortilla. No, ato Ah, fletët së e ti lehtë, mishit. së ti lehtë, do- ato do të më i shkruajt, prit. Okej. Atë, e, Shkosh brenda aty se ato i kemi prej Interexit. Pa. Qumsht, nuk ka. Zero. Ka i qumsht. Jogurt nuk ka. marrë një tjetër. Një pako Salca. vogël. Produktet e Një qumshtit pako e vogël dy Interex. sanduiça. bre. Sa mund sa pare mund të jetë. Detergentët Interex, buka Shujti, Interex. vampir. Moshë tash, do të më Ah, jap po shumë. sa me marr. Janë 20 copa. Fletat mish që po bëm tostat. Jo të mishit e djathit. Jo, jo, merrni mish, jo sallam. Atë të mishit janë këto. Cilat i ke marrë në Pulet, për shut pulet. Që e ka marrë me Edin, Edin ka zdo, me Londrimin. Mos harroni kemi A, që kemi këto merrni 60% shumë. buxhet. Merr një 30 copa. 30 copa i bin, 33 euro. Po po e, e, një pa, një paqit për një njeri. Amo ato po po hojnë se po bëhen shpejt, edhe s- nuk bën. Më shumë në 30 euro. Nejse, Po ali hajde. merre merre 20 20 copë. e, 20 copa. A di pse? Se edhe do të me m, nuk po bëmi edhe shumë pjata me këto, po bëmi shpejt dhe 30 po euro. mirë, a u dën. Herë një Tostat po na 20 herë Oj, 1.5 shpirt. është, herë 1.5 Po, është, 10 herë një, një, 20, 1.15. po 20 ke shkruajt jo 10. po pra 20. 20. Herë 1 e 15, sa bojnë? Po 2 herë 5, 0 1 në mend, 2 herë 1, 2 edhe 1 në mend 3. 30. 2.3. 30, nuk është 1 euro e gjysë, është 1 euro e 15. Magdalena, Po pasoj dy herë dy. Ah, 15, do vase 1.5. Abe çiki, brajde, po. S'ka lidhje. Ë, Suxhuk, Ja. Kujdes mikrofonin. po, mos po dën edhe arë me të prunë. Do çaj rusit. Te mishi fokusohet. Po, suxhuk, a e më duket kena alo, apo jo? Suxhuk Një është. 2 kila që ti po. Dy Ka kila. 5 kila ka aty. Shtëpie. E vetëm po. E diçka, bën diçka tash? Ka dalë veç pak. Nëse don, që kushton shtrenjtë. Që to edhe çto një kilo. Dudolli. Kujdes mikrofonin. Një kilo, një kilo. Qash. Peshk troftë edhe file Qash peshku delfini. kush? Veç to e bëj. Po 1 kilo 20 euro. Jo, 7 U bë euro. një kilo 7 Peshk euro. Troftë. Po edhe shëno që tullën gjysë kile somo, qaq. Ku gjeq? Sumoni është i shtrenjtë veç. Jo, Ka me dalë sa se shtrenjtë. 60. Ai bëm ato në S'kena shumë fund. se 450 euro. 450 Shyra, euro mund na me kemi. shtu. Okej. Mish viçit. 15 këta është shtrenjtë unë. Shumë bre, pse më është ka 7 euro, ka 6 euro. Po na duhet 5 kg na duhet mish viçi. Mish i bluar i fresk këta për ragu. Bolognese. Nja 5 kg. Merë një... Se e bëjmë edhe gjellë, e bëjmë edhe të thatë. 5 kg, shumë. Mish i bluar. Nja 5 Mish i kg mish bluar viçi që dhe na u më duhet. më i liri. Se i Është kë. Po, Qëta e morë mi se sa. zakonisht. Po atë që vjen paket gjysë kilo. Merë qëto. E marr 3 kg. Tre- Po, 3 kg. Jo, nuk është gjysë kilo, një kilo, nuk është. E di, po unë na shkojmë me 3 kg, ata i bin paketa më të vogla. Okej. Okej. Zakonisht a e, e ki bo shtu? Ë? Zakonisht a e ki bo shtu? Po, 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 Okej, mre, po, po. Rregull. E, prosciutto viçi jo, pe, peshkun peksyri masane, kryp kena po, Po, kena. majdanoz, sheqer, majoneza keni? Nuk ka, po në një. Ka, ka. Jo, ma shumë erë. Një, dy. Tri. Një tri Se copa ato dhe sa së janë? Në cent Po janë. dhe. Atë pe peshkruajmë të fleta. Që që ku ke, majonez? S'ka, jo, jo, majdanoz është këta. Çdo herë po gabon. Çdo herë çka ku ke majoneze. Ku, që është kjo? Çka? Një orë detergjent. Okej, më fal. Çfarë shkimi interesant kjo. Pse? Shpagetat, jo, i kena sponsor. Salcë bolognese s'po marrim ne me që po marrim mishin e blum. Veç pesto kisha marr. A kemi bolognese? Unë e kisha qu dikan, mi kontrollu. Laba, po shko mi kontrollu. As po dija që janë ato. Salca janë sosat. Salcë pesto. Pesto ne kemi sponsor. Jo. Te Interexi. Pesto zë të më Unë shumë kam se pa te s'pehojnë. Interexi. Po se ne kena lënë të Interexit, nuk është sponsor i Interexit. Javën e parë që ishte. Po, po tash nuk Pa pi bin. shtetat, Po pesto. se Nuk të pi si. bin. Percentuar të Edhe vaj ullirit nuk ka shumë, Sa më valla, valla pesto, po një shala kavanoz bi. i ka 400 gram. Ë, Pesto merr një pesë copa. Gjashtë. po. Më mujt paktën dy herë me bë. Herë 6, ty llogarit që mund ta ketë 2 euro gjysmë çmimin, besoj. Besoj më të euro. E kanë shkruar? Okej, atëherë, po i kam shkruajt. Pet për pite dhe baklava. Jo, është kjo pet tortilla thotë që janë të Pet mira. tortilla, no, Tortilla- se s'pja kërkosh. S'po e hanë, më, kanë ngelë edhe një tre paketa aty, si Ka, për po. Atë s'po Merr një bukë normal. Po, bukën Buka e ne kena kemi kështu mbrapa. sponsor. Buk bageti, a di çka baget mund na me ballë na këto. Duhet A, u Po shumë si mirë kishmi kjo. bon, si kishmi Sa bon është? për mish Duhet të bukë për bijan. Bukë për Valla bijan. merr një 10 Me 20 marr do? copa. Tash 29 cent. Merr 20 copa. Unë e kisha marrë. Marrim baget? Merr 20 30 copa. Jo, 20 janë shumë. Valla baget Pse bëjnë ba- kështu. Ti zen frigoja Po mi pse shku ti duhet zen. blem Jo, ne bukë? ma të Jashtë më një lënë. Tony, Po pse duhet blem bukë kurse na i sjell vllai i Na, madh? can I have my part Apo? of budget? Cigare ose... A, ma vonë cigare for all. I call you. Po, no, no, vetëm my part. Toni, sa i kena budget? Or No, I'm, no, I'm për forced. Kate. I'm Për forced. Kate. So I'm forced to eat. You for, me forca. Me forca, I have to. Ka dal ha. ma vonë. Okay, I don't eat. I don't eat. Unë nuk ha, fare. Bujt. Fare, jo, jo, nuk fa. Me les pa, e les pa, unë fet vllai i madh çështu, e kom provu edhe unë një herë për këto. Pas ma ka leju. Nuk, nuk ta jap buxheti nuk është individual, është for Po, all. po, for all, vetëm my part. You How many? can. Po jo se Po, bia. po, we it's can. not- I told you already. Vllai i madh ka thonë, është për Kate. Ho parlato, ho parlato con do marrë fine ve... No, Okej, aspetta. shko në dhomë trafik. No, no, krejt Okej. do marrë No, fine, unë unë e kam di pyet edhe se kur s'm tha ka jo. thënë kur gjë. Po as Unë jo, nuk pse kam me nuk krejt është buxhet, individual. divizo 15. Buxheti it's not individual. You understand this or not? Se loro dicono sì, po na, nëse ti e ban individual, duhet me i bën tutti quanti. You have Non è 40 vero. minuta. Io non voglio ma- io non mangio. Io non mangio, ma neanche una edhe një vezë nuk ha. Vediamo chi non Merr një mangia. 5 kg, jo më shumë. Jo bre, më shumë. Ah, prendetevi Po, cibo con il mio banana, jo, Po i marr budget. 10 kg. Ah, Tentoni cigare për mua, se ngela duke u marrë tjerëve. kujdes Pirë mikrofoni. haje. Ti pse nuk kujdes fare? Unë do do marrë fineve, pse nuk kujdes fare? Nuk më Nudo intereson. s'kemi. Nuk më intereson Nuk fare. kemi vanil. Na i tort bre se kena qita natën. Pse ti nuk kujdes? Merr si vanilla, si pudra. Pa ti marr. Sa 10 gram, 35 Po, cent. merr, merr. Merr edhe copa. Edhe copa. Toni ndjes për ndërprerjen. Këto janë rroba që ti ke lënë për t'u larë? Janë lapo qëre, s'pjo e hekën. Po përdore se në kamera nuk duket. A, a ka në ide që shmi i lash do jo? Përdore se në kamera nuk duket ajo. Ai Toni, futi me parti me buxhetin. Patata Po so kena soja, edhe unë ha, unë nuk ha. Patate kena. Ka dalë be veç pak edhe se më të këtë po javë unë nuk buxhetin. ha. Uh, Han, ka dalë. Hec. Oj, zot. Sa të mirë kërkosh? A Një morë mi për pak gluten kësaj, mos tani. a keni patate kemi? A? Patate vetëm edhe një. Vetëm një Merr thas një pa 10 kg. Edhe tre thas po thua. Ah, po po. Duhet me bë më shpesh patate. Po po, dhe. Se janë shumë lirë, sa janë patatet? Tre Edhe thas. nëse ke mundësi fal. Ë, një një litër, ë, një një kill ë, ufull. Edhe veget, nuk ka. Nert, a muj me ta kështu se keni Po, kim? heqe. Qërë. Thank you. E çka them me po veget, çka? Një, ve- një veget, veget, Qysh do të më shkruaj? veget, Ve vegeta. vegeta. Edhe, edhe një vaj, falë, një ufëll, ufëll. Ufëll molla, apo çfarë ufëll, çfarë tash? Ufull mollë më i mirë është. Po, okay. Po, më mirë. Me mujt, edhe pse është pak më i shtrenjtë. Sallat lutem mos harro, një kilo A si domat. më thanë, tash të jemi Çfarë kështu. është patatet? Ollet jo. Karotat. Po. A kena karota jo? Kemi. Kemi, kemi frigider alarm. Kë kur s'pion, edhe Merë veç jashtë. një kil, mos merë shumë, se s'pihojnë. Pihojnë. Unë e veç Veç pi bëj. për gjella. Eksakt. Okej. A rregull, fal. A mos thuj se ta kam qy në shtëpi, ta kam. Atë spinaq, jo speca djegës e specat pa djegës. Djegës merre bën një gjysë kile be. Jo bre se janë shtrejtë edhe i Ku hanë janë veç shtrejtë? ti. Sa janë? Jo, Po be. specat hajnë se përdoren me çdo Qa, gjë. do më ta marrë një kile? Jo be gjysë. Lebe se që të bënë një kile, s'ka Speci i lidhje. djegës i A e ka hana ju? i ka 3 euro e Ne haj, po le. A a i ki për qef? Se dje e Jo, hajë. herën tjetër ta kam marrë gjysë kile, që prapë po ta... Atë pa ta marrë herën tjetër. Gjysë kile. Jo, s'ki marrë për mu. Ki marrë për gjysë. Jo, jo, e di, jo, për që po thon për të, po i kam Po, porosit. s'ka problem, gjysë kile, pse më jargju. Okej. Po i shkruajmë atëherë pra. Pra pa djegës e ka i shumë. O, gabim, më fal. Jo, të pa djegës sa me marr? Merë. A mu jo Tri, shumë se tri. tash. Mos merë shumë. Tri jam Edhe po mjaft. prishen, djegës? vallahi. Po prishen, mos merë shumë. Jo se ftofti pi prish tash. E sa me marr? 3 kile. 3. As 3. Se kemi marrë patate U, dhe sa kështu u bë, gjëra more, tjera. ora 3 gjysë. u bë. Këto speca djegës po e marr atë herë. Sa shpejt dita shkoj. 3 gjysë. Shkoj dita. Qa, Okej, qa. domate të Shqipërisë, Po Shqipërisë merr, ma lira. sa me marr? 3. 3 kile, qash. 3-4 kilo. po. Sallat gjelbër nëse ke mundsi. Sa me marr? Ka da veç Qep pak kemi Është me qep. copë, 70 cent. Lakër edhe domate të zezë. Domate Domate, zezë. fal, domat s'kemi. Çfarë domate të zeza? Patlıcanët e zinj. Aubergine. Patëllxhan. Aubergine. Domate. Ç'të i thoj? Patlıcan. Jo, zeza Patëllxhan e mos e merr, zinj. jo, jo. E din ata zezat Po ç'të i gjata. thojnë domate Po, zezë. I bëjmë Po, gatim, po, i po, bëjmë po, gatim me po, perime. Sa Tash mos i kemi djath, muj me bë disa të mirë. Domate zeza po merren merren një 2 kile, mos marr Po, më shumë. 2 kile. Po Për një domate gatim. normal merre 2 kile. I mushi me mish, me atë që ka bo hygi. Po mjaftojnë 2 kile për atë. Se janë të lehta ata. U, pe- a merre 3, hajde. Hajtë merri 3. E domate merre Se 2. për një gatim Domate do i normal. përdorim, jo për shumë gatime. Edhe Domate e Shqipërisë. kungulleshka, I mora. Super. Lakër e vjetër jo. kungulleshka ka, Sallatë gjelbër. po. Sallate. O, ku më qove, oj, Leona. Hajtë bë. Sallate gjelbërt sa me marr? jo shumë. Merre një 4 kile, 3 kile. Shumë është. Jo shumë Po është. prishet. Po janë me copë, 70 cent copa. Copa sa do t'i ketë? Ja 300 gram besoj, jo më shumë. Po vetëm 2 3 Merre copa. gjashtë, po. 3 copa. 4 a 5. Jo, jo, 6 hajtë se i hamë. Okej. Se janë shtrenjta. A ka Po, kungulleshka? apo hajmë labi, sidomos na dy Kungulleshët sallat i kena shumë. shkujt jashtë në Këtë këtë kishë herë. qyr. Edhe Ka dalë unë, park. me mujtë këtë sallat Qepe Se kuqe, përzihet qepe po, patëllxhan marrë zi të me dyja, po jo. kungulleshkën. Do të marr sa, ka 2 kile. Mm, Po. A pse ka, amo qepa nuk ka. Nuk as nuk shkon. Qep ka. Shumë? Vallai bot, për këtë javën bot. Po. a? Amo merr një Ka një shkoj, pra, me ka një pa. kile. Çfarë po marr ka një kile? Po, Pre. Okej, hudër, a kena po. Hudër po mu shumë ju prish. Po thua, Vallai që Unë të i Ka përdor ardhur, atje. po Hajtë po i marrim një kile. Merren gjys vë një kile, më shumë. gjys. Gjys, gjys, gjys. Hudra s'shkon më shumë. Avokado, jo, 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 kungullesh, tha ti. Çka kungullesha? Kungulleshka janë Ato ata jeshilën bardha. Korzhet se bën. Se i bëjmë Nuah, jo ajo. Jo, e vera. Vazhdo tutje. Jo, s'ka. Zucchini bre, që është Kështu. Okej, zucchini, po. Që tu merre baburër, se e bëjmë se e bëjmë sarme. Merre një. Edhe speca babure. Po, merre një. Tri lloj specash lab. Ha? Je Kjo merr jo, kjo tri është lloj për, për sarme. Sa të çopa ka kërcor, me ka bë fjolla. me Kungullesh, sa me marr? 3, Merre merr një 3-4 copa. 3. Me kile shkojnë. Me kile, 3, e mirë është. Okej. 3 patëllxhan, 3 kungulleshka që t'i ndryshojmë pak gatimet kësaj jave. A do marrim edhe Fasule, grosh? You know. Nizër, s'po marr si s'del hesapi ashtu. Repe Patate, kuqe lutem çka bëjmë është? gjellë me patate. Repe se kuqe. Na mungon gjella. Veç pak, Çka është repa? Cekla. Rapa. E, Repe, repe. Repe Rrotë, kuqe, ku- cekla. që është be, ajo që e bën krejt e hejën kuq, Për që gjakun është që shumë është e mirë, për ajo gjak kuqe që është e errët. e mirë. kem ato. A Është mos na e duhet keqe. ajo. Banane, 1,59 po marr 10 kg pra. Ku gjo ma shumë? Edhe shumë besa, janë prish. Edhe mandarina Jo, 10 kg. Si dash nuk kanë harxhu Jo banane. 15-20 se u Mandarina ka prishën. ala, më duket ajo. U prishën. Magdalina mos merrni. Merr Prishme pak. janë. Të prishme janë. Okej, 7 kg mandarina. Ananas Jo, 10 kile merr, kiwi. 5 kg ka marrë herën e kaluar. 5. Edhe janë tu prish. Kërkush s'është Banane E pse merr. ju A di veç qysh? banane që pas Pe bajmë ndryshe. Po i marrim ma pak edhe bananet, po bajmë 8 kg banane. 8 kg mandarina. Edhe mandarina prap 7 kg. 7 kg mirë është. Shumë. Edhe merr pak tjera. se Po do me i bo një mix një Macedonia Po, de. frutash. Me marr ka 1 kg, 1 kg, 1 kg, jo me tepru, po çe për shembull shega është pak e shtrenjtë, po. Ananas. Modën me i Ananas. marr për shembull 2 kg i marrim. Ananas Po, i një marrim. 15 Edhe Dardhën. dardha 2. 2 kg. Dardhën 2 kg. Dardha nen shumë Është gas. e ronë Po, për që ata edhe lobi. ananas o kili, Ananas cilën? 15 kg. Ananas. Njëjtë janë ananas. Ananas. Po merr një 15, një 10. Çka, kila? 2 euro e 50. Po janë të rona. Ananasi. Për shembull, me marr Unë 2 e marr kg del kiwi. veç një Kiwi, ananas. jo, Edhe del ma mirë kiwi, sa për po. për kiwi, po. Për kiwi dole Se janë ma të pastra, Ai me marrim këshyr kiwi. mirë sa Se veç të kur një. Po sa pe 5 fund. kg kiwi. Atë ku ku kena mrri me këshyrë. 5 Sa të kg marr kiwi. kiwi? 5. Merr një 4-5 kg. Po leje mos është rajtë, është do di. 4 kg. Sa të mira janë. Goja më lëng më bëri tani kur Edhe e kam kujtova. një akcent. Ananas. Ani merr edhe një ananas. A mu merre merre veç dy. Faleminderit. A din që Dy bone që ananas. tash si babi jem kur ti tek na Po për po, një do sen. për çfarë njëjtë valla. Po please, please, Ose ose dej knaqemi ani me hajt, hajt ananas. bro, merre. A di ç'është Goja lëng më Ananasi lëshon. me bë. Me fruta. Me Karpaçe kështu. Po, edhe me bën flok. Fëm, flok me Ku kollë. gjështë na duhet tjetër Flak. këtë poshtë? Ku gjështë na duhet? Shtin në furr. Ose me flok me kollë. Ah, po, e di, edhe bëhet si ëmbël ajo. Jo me merr e merr aromën e të kallmës, di që shumë është e mirë. E me qitë barbecue. Ara indiane. Jo, jo, ej, ej, o ti, o çun. Nëse ka S'kena tani një zhampo, euro Shampo, buxhet. kena nevojë për shampo. Shampo, 3 shampo. Po, kena nevojë. 3 për femra, 3 për meshkuj, për Po flokët. tonin tjera, këtë thotë gjithë çdo javë thotë s'kena nevojë se ka të vetën. Për flokët, 3 për femra, 3 për meshkuj. Duhesh me ma marrë, më ka thonë vllai madh për si të me buxhet. Sa, një me marr? Për Po flokët, tash 3 për një femra. është Çfarë kryhem zbuci balsa mu? Ju femra që është flok gjata. Po, unë s'ka ka. Ani këtë ta. E be, hajt për jo, si ta Shampo për femra, 3 për flok. Ciao bove, ciao bo. Dy porositi, Jo, për flokët 3. Po gjys li, ose gjys. 3. 3, 3, për femra O, nuk 3, kam edhe çka për me Po meshkuj. balsa mo e përdorni për maje, qysh Jo i shkon balsam, gjys. shampo. Jo, jo, unë Po për zbuc, balsam, Alba, unë nëse për ka. zbuc jam ka. Zbuci. Se si kam flok mirë. Po s'po na I kena sjellin. lyp, po tha vllai madh, jo, porositni me buxhet. Po Benita, po e porosit një prej familjes tonë për mua me që ti ke. Po në rast se ty të kanë ardhur Benita ne Edhe s'na unë kanë i ardhur. porosita prej familjes, po vllai madh ka ka thonë, Ani, çdo sen ai se i s'kena shumë kohë, porositni me zbuc një po buxhet. marr. Ec. Një. po. Ose Edhe nuk dej janë të më vinë prej shtrenjta. Gjermanie. Shampo 3 e 3 këto thame, a? 3 femra, 3 meshkuj. Zhilja Për keni flokët. nevojë? Po, Të të meshkuj. Tani Unë jo po. s'kam marr kurrë. Unë ta porosis. Ta jap tame, tame. Shampo për trup, a kena? me atë flokëve e lajm trupin. Se s'është gjë. I kena, kena për trup. A ka? Kam, kena. Kena për trupin. Deodorant për femra, brisqe, brisqe, të më ka një brisqe ta Deodorant doni. parfume kemi. Kam. Brisqe merr 5 femra, Sapona 5 kena meshkuj. po. Merr brisqe. Meshkujt nuk kanë nevojë, se kena marrë. Dele se i kena marrë edhe i kena. Zemra, zemra. E po merr nja 5 brisqe. E, letrat higjienike qysh janë bre të shkruar me shqip, peceta. Brisqe duhet 5 për femrat, se ka femra që përdorin brisqe. Kush mela? Ja thu me za. Letra higjienike dhe letra për duar me alyp. Shkruje për shembull, më mirë. Po s'ka bateri. Brisqe 5 për femra, se ka femra që përdorin brisqe. Shkruje që Dal që të po të letrat cigaret m'ja marrë nëse këtë nuk i barta. dim. Çka the ti? Dal që cigaret këtë barta. Okej. E tezja? 5 brisqe për femrat, se ka E, femra të që i cigaret i përdorin. morëm ma vonë, Po i mbledhëm krejt, Pesë okej? brisqe. Për femrat, si i përdorin. Ka femra që i përdorin. Plot, sorry, a ma jep me musha ta Letrat higjienike, edhe Qa marrë letrat dikujna? fasoleta. Sponsor kemi. Interexin. Qa? A kemi... Po po, po këta veç do të Sponsor më shkruaj Interex. kujtu. Nuk i paguajmë. As që është Për duar. Detergjent, sponsor kemi. Për kuzhinë, Po për kuzhinë. Edhe për kuzhinë sponsor i kemi. edhe për... Edhe pashteta duhet i Amo kërkojmë se letrat s'kemi higjienike pas. janë Aparatin? terta atë lakta? Terta. Okej, shkruaj. Qëto senet. Gjokera. Oj, Benita, çka Gjokera thamë prap, bre s'puna me lyp, po, pare? Ti po. çka? Merrni Asi ditore, Po du më jep prit qëto një herë bra? një sekundë. Po shpejt se mos u do shpejt kena 30 Ti, minuta ani kohë de, gjithsej. Benit, qysh? Nuk do të më i vë shpejt. Ku që më nari Ditore na ti, duhet alo. për femrat, tre pako large. Që ditore, fresh day. Ha, sa me marr? Merr shumë se Katër. Po, Këto janë ditore Po për çka çdo janë ditë. këto? Qa janë këto? Peceta ditore për femrat. E mon. Çka o bre? Peceta ditore për femrat. Ah, Line Seta Ultra. Ditor, ditor, jo mujor. Po, si. Ditor. Ani sa më marr? Pes. Po merr ma Pes. shumë sa femna jena. Po si përdorim gjitha? Pes. Jo shalla i Po, Pes përdorim. duhet. Sa kohë që si përdor? Pes. Yes. Hajt merri më shpejt, pes. po. Pes Sa edhe pak pare, tampona 400 merr. euro. Na. Me 400 euro 20 veta, 15 veta u shet. Hajde. Edhe kështu merri. Çto? Jo, unë jam ma poshtë. Këto. Ha. Kam unë edhe bia baby oil. Ka E, a Merri dy qasi, po- edhe pse po jam Unë me, shumë vogla. unë me valla. bia Këto, kemi baby tampona oil. organ, Ju sa më japim. marr? Ej, Tri, ja, s'po di. i diti ka. Po tim ka zot, unë Po s'po di unë çka se keni di tash nevojë. çdo Se janë femër. nevoja tua të femrën, Lej që unë me dy, di me. lej Qa dy. i të marrë? Pre. Tampona organik cotton bupar obi. Po, duhet 4 paketa, 5 nga ata, 5. Ko e. E ka Përdor si që shmund. Po ka që i përdorin tani këto. Jo, po, Okej, s'po normal, thot është sa kurgjo. normale. A mërë, Klod, pse bën si i turpshëm? Po baj si turpshëm, po jo po s'po di unë qysh me juron fije. Po ju meshkujt s'keni ditore? Bravo. Unë jam nisë mësu ka ta ka dalë. Buka e zezë, buka e bardhë. Më herën e fundit i mora vetëm ka 15 15 edhe prapë Ma shumë duket merr ka. një të bardhë. No, po jena edhe ma pak tash. Kemi humbur dy banorë. Një. Për çfarë? Jo. Unë e kisha bërë 12 e 12. Haribo! Që ku e kanë Se jemi të shtru? porositën. E, Eli tjetër se këtu janë të lira. Po s'kena e bo sandviçe. Haribo merr një Merr 10 Haribo pako. për çdo. Haribo Edhe me kola. Kinder. Okej, vezë. Vezë, po... Edhe ata të kuqet si kapak. Haribo një 10 pako Ka merr. dalë, ka dalë, bëni. Jo, jo, mos i vendos ti ju, sa pako Haribo, ka dalë. Ose 20 pako. Kola! Çfarë shpi porosisim? Haribo kola sabër. Vezë. Je, shkruajta Po, kola! kam të thonë, vajt ma merri prej nga Unë se dua fort pare të mia, Haribo veç si me hangër çati e gojën me kuqe këtë që janë Haribo. ata. Ka dalë një vesh. Një sekond, vezë. Vinë ma vonë. Vezë Gjatë ka, tha kapitan, janë unë nuk 50 dua copa. Haribo. Vezët, a nuk është nga vllai i madh? Janë 50 copa. Shkru. Oh my god. Edhe unë, aty janë shumë të lira. Po do me ngu hiç. Edhe një Kinder, please, des. E, ka dalë, ka Ej, ej, dalë. Edhe ne si O, lëpiste s'mund, me pret në figura. Fëmija, pasha, E, pasha zotin. zotin, sa fëmijë. Edhe një lëpise çupa çup. Po, më a do nëjë sentit, a do më ta pagu edhe pushimin Capri? Jo të çokoladata të vogla. O, ka dalë me me çfarë? me zebra, me... Shkruje, E, bo, bo, çupa çup. no, no, do të ka dalë. Vezë, Ka dalë vezë, të do vezë po. njerë. Sa pi marrë mi? E, be vezë, shtu i më rëndësi. Amo bash, çupa çup s'po du. Vezë janë 50 copa me i marrë edhe 6 pako. 6 pako. Pako sa copa. 30 copa. 180 copa i bjen. 6 pako. 30 copa ka një No, no, pako. 8 ka marrë herën e fundit, i na kanë edhe më shumë, ala kemi. 6. Mirë është 6. Zemra. Herë 6. Po. Mish i bardh? Mish i bardh pulet. Po, për marrë me dhe, 1 kilo. Jo, i vjen vjen pako 2 kg, kështu që o 2 kg o 4. Okej, 2 kilo pra. Pak është. Ë? A kena tjetër ajo? Jo, nuk kemi. Atë e Çmimi merri i 4 vezëve kg. 33.2 euro. Kështu që bjeri herë 2, herë 2, jo herë 4, herë 2. Jo, Çmimi i herë vezëve katër. 33.2 euro. Se i bjen 8 Okej, kg. se 2 kilo. Po, herë 2. Okej. Vezët janë 33 euro. Ë? Vezët janë 33 euro. Po, Alba, bravo. Pikë 2. Okej, se tash ci- do vesh do të më numrin si ka me kuptu cigaret edhe me kuptu të shamunë me shtu. Këta që i keni shkruajt jo, Hajde, s'pa bëni po i shkruaj. tash ti pjestoj kejt. Oj, Alba, gabova. Vezët janë tamam. 16, 11. Këto me që kena marrë, e i kam plëcu. 7, 19, 7, 15, 15, 23 e gjys, e 22 e gjys, 45, 46, 67, e 7, e 60, 7, e 4. 6 euro, 9 euro e gjys, 24 euro e gjys, 30, 31, 32 e 60, 38 e 60, e 60, 39 e 20, 42 e 20, e 7, 49 e 20, e 4 e 20, 53 e 40, që kjo? 53 e 40, e 1 30, Edhe mu më 54 e tha. 70, e 55 e gjys, 57 e gjys, 63 e 20. 12 e 16, 15 e 20, 18 e 80, 25 e 80, 30 e 80, 40 e 80, 5, 40 e 80, 45 e 25, 45 e 4, 49, 51, 56 e gjys, 67, 71 e gjys pe lom me centa. Këtu 17, 33, 50. First lady, zonjë e parë. 80. Dhe 80 e 20. E 71, 151 e gjys, e 63, 214 e 70, 214 e 70, e 74, 219, thuja. Sa? 290. Sa total? 290. I kemi edhe 160 euro. Tash cigare. Jo, jo, tash Ka mos i heki, për ato ajo. heki Të një lutem edhe mua 15 cigare. euro Haribo e qëto se. Po Please. hajt pa ja u bën. Oh, please. Lutem. Haribo sa janë këtu në Kosovë? Sa kushtojnë? Valla, pse s'po më lejon me Një bë euro, sushi një herë me Ka 20 një euro. Var, po. Një, dy. Aman, nga 290 euro, llogaritja Një euro sikur e diçka, sa bre Një fik, se di gjysë. se ku marru. Një e 50, di- po. E, po 10 paketa janë Zesë shumë. është 2 euro. No, Ai që të ufull një Bani litër. 6 paketa. O, Po, a, gjo. o, o, Klodi, në Kosovë janë që kaq paketat, nuk janë si të na. Ju a? Jo, janë që kaq. E Nga ban ta një euro vogla. sa? Një, po, janë Nuk, Se vogla. të nuk ndajat kanë, janë 3-4 euro, nuk 5 kanë euro. pako të mëdha në Kosovë. E Nuk kaprisan, kaprisan harrojeni. Po jo, bre, se shumë janë A një kaprisan Po ti është a ma bën me lirë se vërsit Haribo. 20 euro në për me bë Kaprisan sushi. janë ato që A more me se kur që dy muaj po muaj me O, përsit. o, Klodi, kur s'kina të mrena, Një sekond, dhe i se O, sa nuk ka kena mu me Janë kthy që 162 kur, euro, nuk kena do me të më mujt me porosito kthy që cigaret, kur guys. mirë. Haj. Fal. Porosit një herë A cigaret. mundem unë 20 euro për sushi? Në dalim për jashtë, do hapim çdo ditë. Jo, na e shënojmë, nëse nuk na vlen. Haribo du. Nëse na vlen shën shkosh. Jo. Ball. Ba he s'kemi marrë. E që Haribo. Veç që po reagojnë qështu. U kry Haribo kemi marrë. Okej, unë Klodi, kapiteni. Klodi më gënë. O, një sekond teze, të Edhe lutem, po, pse me llogari, të lutem. Sa soja, ki, a, ato flet, duhet mi porosit. A, sojën se porositëm. Jo. E sushi. Nuk kemi mundësi të porosisim disa pa gluten edhe pa laktozë për Po, bian. ato kena e bo. Kemi marrë kaçkavall Ushqim pa gluten për bian. Po, pasta dhe bukë, si që kam marrë para dy jave, ka pas prapë se kam porosit javën e kalume. Po pra, do ja porosisni. Po. Po pse thot ajo më lën pa bukë? Se ajo... A, gënjeshtare. A, gënjeshtare, ma O, sa përdor këto sene, më ka lotu e përdor. A sini, a, a për një meni si besu qa po thot, a? Mu i Po, ajo erdhi çdo më tha ditë po mu i bëjmë rran. buxhetin dhe nuk më O, porosisin zemre, gjëra për të ngrënë. frutat, verdurat, mishin, ai ka hëngër gjithmonë. Po. Çka kena hëngër na më shumë? Sushi. Pastat, kush na i ka Po pru lej pastat sushi neve? se po na vin. Ore unë po Po pyes, lej ju. Po, po thjesht të për përgjigjen, sa ajo O, është ardhë mashtruese. ardhë ardhë me, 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 me po përdok këtu. E mora përgjigjen. Haribo. Çaj, po jam marrë. Haribo Pasta edhe u se kry. sa më marrë. Ajo ka diut, po sa unë s'du. Sa i ke marrë e kalu? 2 Merë një. kg, kam marrë i ka ndru 2 javë gati. Merë një kilo gjys. Ose 2 kilo. mua Sa është Për gjonë s'është. 2 kg Forrancë, më rëmë që tash për vjen ma vonë. pasta. Një sekond, labi kam shkruajt ato të peshkut që the, po hajt. Pa gluten për bia, edhe gjys kile bukë, po thon po marr. Një kilo bukë. Hajt, një kile. Dua një avokado. Si janë të mira, erën e kaluar që kanë marrë. o, Po vallaj Alba, po vinë shumë të këqija. Vërtet? Na, na në Zvicër i kemë buta. Edhe na i kena A është konë plastik. Po i shkruajta Do labi. t'i lenim zbutëshin. O këti vinë edhe ato flet, Çka? se s'di që O, ka që dalë thuash. Ato që i ke Nuk shkruajt herën kem tjetër buxhet. harroje, mu më kanë thënë që nuk vinë ato. Soja, soja, soja Soja ka mëre. Soja, amo Sushi s'kemi me krep. Po nuk vinë ato produkte që kena provu një herë, kur e kena pas buxhetin 800 euro, kena shkruajt, nuk kanë ardhur. vinë Edhe me ato 600 produkte. euro s'vi fare. Do të mu Ti nal. shënoje, ti Nuk shënoje është edhe që të vjen vit. Apo Nëse Po zjem, ti shënoje po vetë kanë thënë Ju vlla. lutem vlla i madh një darkë Vlla me me sushi rëndësi na ka sill. thënë. kanë me të 200 euro. A lopë si kena shkruajt kur gjë. Cigaret si kena shkruajt asnjë, janë 100 euro. Janë Ju 400 lutem euro vlla i buxhet. madh një Kështu që ti darkë me shkruajt po sushi. prapë se prapë s'mundem me i bë. Kapris. I kam shkruajt Haribo të boll tash, më lodh me Haribo me Kaprisan. Kostavica. Shumë bre kjo. Valla ku mja porosit Haribo. Edhe unë du çokoladë. Gjata. No, no, po i porosis. Po jo tepër. S'muj me marrë shumë për një... E kapri sa më Ka dalë se shumë së Janë më të lira se Haribo. Që janë dalë? Krastaveca më të gjata, krastaveca. Edhe nëse na bin tapi, qysh më shumë tapi? Sa? Nuk i nuk t'i bin ato. Ani. Po vesh pe përzim koto burr. Na kanë hapur na i pru të gjonat. Lab. Nëse na bin, nëse na bin shumë. Bëf mirë Gerta. Tash cigaret, 3 euro kanë mbet. I shtova. Prapë mos u përzini, 500 vetë. Po ti aq i poshtër je, sa që më thu mu si kur kam thënë që është njeri i keq. Futja cigare tash. 152, sa mund shkojnë tash Aribo vetëm të shkruaj. Majonezët sa mund të jenë? Tregojnë ty 3 gocë euro. mirë duke Majonezi i lëvdu lirë është. femra të tjera para teje. Merr majonez, se nuk nevojitet, këtë pe hajnë. Okej, Haribo Cola nëse është 1 euro e gjys, po e shkruaj Gjithë kena qenë, jo unë në veçanti, mos më Merr bëj mua në 10, hajde bele veçanti. kështu. Jo, normal, si tjerët. Mu, atë çka ka pëlqyer. Kaprisan qysh shkon. Një. Një pak. A më shkruaj Monster, se mos po na bin me... William Sala, për shembull s'kur ka. Jo, Monster, Monster. E, e, Eliona O, nuk jep të Elion. në market me babën, që do të me i thonë çka me të ble. Çmend. Monster, hajde Monster. Po dhe kjeni tu. Ose Elf, që me Elf. E, E, apo çojni, ec, ikni. Qyse keni me porosit edhe mirë. Qyse, ka prisor. një pak, o kena morë. Oj, pasha, jeni fëmijë të lasë Shumë, shumë beba. Ka mos një traktor mu? Po. Shumë beba, Ej, tjera, ikë, shumë beba. Që këto mund të jenë edhe janë 20 euro Bugatti ekstra. lodhët, please. Unë e Bugatti 5. lodhët. Ose 4. Keni Bugatti lodhët. Jo 8. Okej, sa kanë vetë Atë 132. Prit tash, e cigare, e, jena Jo që... Ja, ja, dhe të... No, edhe unë e du, no, edhe unë e du. A i sigur, se... Po, edhe unë t'jap. O, rrini mirë, për një me kom, se ju Do me s'po refileve, pini një cigare. sekond, ja u ka dhënë urdhrin, javën e kaluar me Londrimit, cigare vetëm për ata që janë deklaruar si duan pjesa prej fillimit e jo mu shtu e me bën kështu. Që e kanë në Po Alba dokumente. vetë do me rrëfimi ty s'ka dash me dhënë cigare sepse nuk je duhan Po, ndoshta pjesa. me qëllim ju ka provoku juve që do bëni për mua. Vllai madh nuk provokon. Vllai madh nuk provokon këtë ta garantoj në atë A dhe pjesë. qa, Po, më sa jep mirë një si cili ka provokon. pak, Vllai të madh nevojshme. nuk Unë Unë t'jap. t'jap. Unë t'jap. Ore, unë t'jap. Okej. Kur Kufizimi. kam, po jo mu bë ves duani ti. Jo. Kam thënë Të të kemi lutem pi edhe pa mua cigare, të lutem. Unë i kam se thënë kena Bina të kemi marrë mbaru tjerëve. bigun, Unë ti ja pi kum cigare nis prapë. me pije. Mo, a, të kam thënë. Unë ja kum nis me Ka dalë veç pak. Ti ty s'do kari që për cigare, po Unë hiç. ja kum nis me pije. Jo unë. Edhe unë e du cigare, u kry. Hajde se mos tani ti apo ne kur ti kemi. Jo! Benita bo. No. Të Bo, lutem edhe mua vej pa pris. cigare. Po, Shko shpejt. tone, edhe na që dojna me marrë, marrëm. Se Toni, edhe na të kina lutem pa cigare sfidë, për more. mua. No, edhe unë e du. O jo, ju Po. se keni shkru në dokumente. Po, po, Unë e kam dokumente e pi shkryt, që e duhani. pi cigaren. Hajde, mos ja fut, kështu që ime e shpirtit. Zemra ime e shpirtit, mos ja fut kështu, ti e din që du shumë. Valla e du Elionën e mira. Cigare. Pigi. Benita, No. më është të shapë, më shkë. Benita në fillim pe shkruajm. Alba, cigare. No, e pse e shkruve Benitën mirë? Jo, Toni. Oj, shkret, jo. O, ti të kam Pre, zemrën. çe, çe. Jo, jo, si Mos e kam me marrë buxhetin, E, mo. bre. Albën, Jo, për fshije cigare. Benitën, Benitën Një sekond, krejt. Labinoti, prit një sekond. Seriozisht tash. Albën për cigare. Ja. Unë e t'jam. O, budall, ma mirë Edi s'është mo, kush mu është se të ju që pi ja. cigaren? Ili. Arditi. Kush është ti të qepi? Alba. Alba nuk e pin? Alba e pi tani, o. Unë e pi. Klodi, se ngela duke ju kërku njerëzve në stop. Pasha zot, jam bërë shumë e lotshme. Jo, jo, se pin Alba, unë e pi, ti se Shkruaj pin. tani. Po s'e pin, Shkruaj edhe të lutem. Po ti e shkryte Benitën që se pin, Pas se më shkruaj mu Benitës që nuk jam ngela marrë. duke ju shkryt njerëzve tjerë për Po ti cigare. një paket. Del bol. Po, unë jo. Një paket ti, një paket ti. ai Jo, doni. unë i dua një tre paketa ti kem pak. Po jo, ka ka dalë tre paketa, ndoshta s'm dalin, po ndoshta s'm dalin pare për të Po tonë. mirë, po të keni Një ju tre paketë i paketa, dune. dy paketa Një paketë mua. i Alba, se ti se pin Të shumë, lutem. ik. Tash i të lutem A se di ngela a di duke pse ju unë, kërku a di pse njerëzve. Ama vllai një madh ka të thënë ky bërë, nuk t'jep cigare. temu. Se ti me pjesën e cigareve ke lut me lut, ke fillu me lut Apo jo, psikologjisht. doja tjerë. E ti nuk ke pas nevojë ti me Pra pi unë se cigare. bëj më. Po e Të ke lutem, bë, dua kështu që e ka humb cigare. vlerën ajo pjesë. Të lutem dua cigare se ngela duke Se ju vin kërku Toni. tjerëve. Ku i ki? Po s'ka I bateri. dua cigaret, se ngela duke ju kërku tjerëve. Edhe atë ku na jepte vllai i madh, akoma s'kishim arrit të pagesat. Akoma ishin sponsor cigaret. Benita Kushtrim, Ardit Dolce. Edhe Alba. Është tjetër kush? Edhe vesh një sekundë. Alba. Po, ma një zemër. Alba. Jo, Alba mu dy kemi cigare. Tash te dy tjera. Jo, s'ne marrë më zi qafë. Zemër mu! Jo, një! O jo, o Klodi, veç një sand. O Klod, për një me kom. Ky po tallë me buxhetin. Një sekond, erdha! Një, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtatë, tetë, non. Nan veta pinë cigare. Ma se shkruve Benitin jo për në... Se jam marrë cigaret? Për një me është shumë, shumë keq. Po jam të prit. Se ju pe dhez një atë, unë jam ka e di se e ki për të mirën tonë. Po ty llogarit jam sa është? Vallaj është, nuk është fair. Biznes. Se Unë ai se kam. për biznes. Iq, mu iq, mu sojnë, ha. Zemra, zemra. Është këtyre, po jo sa më tim ne. Po, tash, atë e këshyr. Okej, një rregull të qartë për e vllajt madh. Njerëz që nuk e pinë cigaren, Okej, më fal. nuk ju jepet Dokumenta. cigare. Siç kur ja kanë dhënë Londrimit, e i kanë thonë, mja u ndo vetëm personave Më fal, caktuar. më fal, më fal. Ama unë e pi cigaren, po Nuk e ashtu di ma ka atë. bo vllai i madh. Sa ka ngel çmimi? 120. Ka që dhe mbaroj. A hiç s'kena ma shumë, a? Ku bu qak shumë Katër porosit. paketa. Pse se ke shkruar të Albën? Apo në na na i lëpisa. 10 veta kam llogarit. Apo nolesh? Jam edhe unë? Po, apo nolesh? Super, faleminderit. Faleminderit, ditën e mirë, kalofsh bukur. Do ja kalojmë bukur. Jo, do ja, jo. Ti nëse Do kalon ja. bukur është pjesë e jotja. Do ja kalojmë bukur, Okej. gjithë bashkë. Jo, unë me ty jo. Jo. Po, O Klod, please, cherry. Ku? Hajde, bëj vesh dy, vesh dy. Ha, e mos i kallxo kërkuj, po jep na i neve me një. Me çka? Me cherry. Pes po jo më. Nuk ka të bë preferenca. Hajde. A do a kene kërkesë Alba? Çka? Haribo. Çupa çup. Çupa çup si shkruajta. E shkruajta, okej, super, mjafton. Po në supë. A ka mirë veç ty. Jo, më se duhet unë. Ai, a një tri, ai bone tri. Po, bone bra, bone bra. Bone bra, bone tri. Oh my god. A po katër bra. Ose shumë po gëzona. Ja, jeni. Ose shumë po gëzona. Edhe unë, a dish po ndodh. A di shumë kam qef, për një me... Me majt pongu. Për një me kam. Nuk e di, edhe kështu bombona e senet ëmbla. Ma më thonë se Haribo që sot s'kena hongër. Aty për aty, direkt përgjigjet jepni, dëp dëp, dëp dëp, dëp dëp, edhe aty përgjigja do të më menu, po me u thonë. Diti, unë kam një mendim për ty. Ti je aq shumë jashtë loje. Çka më do të më shkruajtë në fletë këto bre? E pse mu ju të Vet, parën? jo vetëm të reja do të më shkruajt. Qa të reja, unë po atë të bardha. Teze, ai do të bardha zeza, teze. Zeza, e ti. Jo, sa janë gjithsej? Katër paketa. Katër! Po. Ti na shif që po shihemi te loja e tjerëve pa Jo, drejtë. zeza. Po, ka më dhe për që po. Po për rastin, nuk hita që me e unë. Krejt jeni jeni të të Ai e di ti je intelektual. Lema ti mu argumentin. Kur ka Kuj ndodhur kom kësaj majicat jave edhe të përfshihemi. Kuj kom majicat? Se ju i bëni atë sa. Ti Alba më ndo. bre. Po katër paketa më bre ka Jo, një. Është një paketë. Një për du. Nëse u kom e marrë Nënt, edhe sa i ka marrë dy. Jo, me ana po të duhet kështu. Hajt një shkruma. E di unë. Jo, zin sa, Va, shkruma va, një. ai di. Shkruma një. Pet. Unë e vesh një, s'po du katër. Sa copa jo një? 20. Mjafton. Sa e ulët është. Sa e ulët është. Sa e ulët është. Edhe në rregull, me- po vjen ke. Po nuk ka ma keq, qysh argument? Vet akti është argument. Një paketë bëja. Po bre tepër ka. Pse pen? Se se pen, vlla, le ta pranon, po i qësojna se do me bë Po le biznes t'i me bin cigare. veç, a mu është, mi ju thonë, bërni veç, plus shkrepsa shkruj. Le t'i bin në kese, le t'na i dojnë, se Qa shkruaj te anash? Veç mas. plus shkreps. Okej, tash një sekond. Plus Se shkreps. nëse e bëjmë kështu, po prit prit një Po sekond. shkruje. Prit, veç shkruaj. Kush? Shka qef mu bo interesant. Apo nolesh më re? Apo ulesh? Apo ulesh? Plus Mos shkreps. impresiono.